kur ka nisur kritika e famshme marksiste e kohës, dhe deri tani ne shikojmë që gjendja është nata me ditën, pra ka ndryshuar sigurisht jo vetëm kushtet ekonomike, por ka ndryshuar komplet sistemi. Cilësia e jetës. Cilësia e jetës, jetë zgjatja, koha e zgjatjes jetës, por nga ana tjetër dhe teknologjia është përmirësuar shumë, se sot kufiri i vërtet është teknologjia, do me thënë ne kemi shkuar aq për para me teknologjin, dhe kur flasim për shembull, kur ne shtrem pyetjen pse vazhdon dhe punon Bill Gatesi, apo pse vazhdon dhe punon është, sepse është investimi. Investimi duhet të vazhdojë dhe kjo është shoqëria njerëzore, nuk është çështja sepse një njeri duhet jetë akoma më i pasur. Sigurisht që ka një kontradiktë që një pjesë e vogël sot po kontrollon një sasi shumë jo normale se sa duhet. Është ajo cilën unë e shoh shumë shpesh, për shembull, një nga kritikat që i bëhet Papa Franceskut, është që thuhet është me teori marksiste, sepse vazhdon të flet për një kapitalizëm i cili duhet të ketë një fytyrë më njerëzore. Pra, por kjo është një dimension cilin do duhet secili nga ne do duhet që t'ia japi. Dhe shoh që nuk është më ai kapitalizëm që ka qenë 200 vite përpara. Problemi është se ka disa teori në lidhje me kapitalizmin. Kemi teorinë që kapitalizmi është një sistem i cili rregullon vetveten. Ka një teori tjetër që kapitalizmi është një bish që duhet mbajtur gjithmonë në kontroll dhe duhet her pas here ti fuzosh mekanizma të tjerë për ta. Ka edhe teori tjetër që kapitalizmi ekziston. Është kapitalizmi ekziston termi i shpikë marksizëm, është teoria cilën Marksi e futi. U implementua për herë të parë, u zbatua në Rusi, në vendin më që kishte vetëm bujkrobër dhe nuk kishte asnjë sens që të shkonte, dhe solli, duke u bazuar sigurisht në ekonominë e Adam Smithit, dhe solli atë rezultat dizaster i cili erdhi dhe ne sot e dim. Pra, hajde e logjikojmë. Si filozof politik ka dështuar, solli njeriu në ri i cili u kthye në një bisht dhe u kthye kundra njerëzve të tjerë, domethënë në momentin që njeriu zëvendëson Zotin, kthehet kundra njerëzve të tjerë. Në ekonomi solli një rezultat dizaster, kapitalizmi nuk dështoi dhe nuk ka përdështuar, janë kriza ciklike, janë kriza cilat kapitali i sjell edhe mbi vendosja dhe për qëndrimi kapitalit dhe arrin që në mënyrë riciklike, për shembull, Varoufakis ka folur në vitet cilët e shpjegoi dhe Besarti pak më parë, në të cilët ishte në kulm kriza greke, po sot ti nuk e shikon të njëjtën krizë që ishte përpara disa vitesh, pra ekonomia ka ndryshuar krejtësisht. Po ndërkohë, gjendja ekonomike e punëtorëve nuk është ajo e cila është 200 vite më parë. Sot flasin për ca punëtorë që i kanë siguruar të gjitha kushtet normale të jetesës, sigurisht edhe pjesën e shëndetësisë, arsimin e tjerë e tjerë. Ndërkohë, këtu tek ne, po këtu kemi vuajtje. Ne jemi akoma në kapitalizmin e Far Westit. Po tani, me këtë kapitalizëm të egër, ne na duhet Marksi apo s'na duhet Marksi? Sa vite kemi ne që ndërtojmë kapitalizmin? Ne kemi 25 vjet. Kaq. Pra, këto kanë, ne po flasim për ca vite që kanë 200 vjet që e ndërtojnë, dhe po flasim për ca tjerë që kanë 25 vite që e ndërtojnë. Është normale që ne edhe kemi kontradita të një lloji tjetër. Kush është problemi, them unë si pas asaj që mendoj unë, është që këtu nuk po ka as riciklime filozofisht dhe idesh, sepse në fakt, kur erdhje djathta shtonte pensionet dhe rrogat e ulta, dhe vinë të majtët dhe bëjnë PPP-t që ndërkohë është përqëndrimi kapitalizmi në mënyrë të frikshme.